Një histori e shkurtër, po me plot kuptim. Dëgjojini deri në fund, se ndoshta do të gjeni shpëtim. Profeti Ibrahim, paqja e Zotit qoftë mbi të, kishte një pasuri shumë të madhe. Dhe një ditë i lutet Zotit, o Zot, unë nuk mund të jem mirënjohës për gjithë këtë pasuri që më ke dhënë. Prandaj, pakësoje pak pasurinë time. Atëherë i madhi Zoti shpall duke i thënë, hapuk në këmbë, o Ibrahim. Nga ajo ditë tutje, Hazreti Ibrahim filloi të hante bukë në këmbë. Lidhi një shami në qafë, në mënyrë që thërrimet e bukës të mos bije në tokë. Dhe të gjitha thërrimet që binin brënda në shami, i mblidhte tek e tek dhe i hante, nuk i hidhte. Prej këtij veprimi, pasuria e profetit Ibrahim filloi të shtohej akoma më shumë. Sërish ta i bëri dua Zotit duke i thënë, o Zot, pakësoje pasurinë se nuk jam mirënjohës, nuk mund të të falenderoj aq shumë sa i përket madhështisë tënde. Sërish i madhi Zot i shpalli duke i thënë, nëse ti do të vazhdosh të kesh respekt edhe për thërrimet të vogla të bukës, unë nuk mund ta pakësoj pasurinë time prej teje, o Ibrahim.